E tërë Shqipëria ka qenë mbërthyer në darën e borës e të kohës keqe, dhe njëherazi ka parë qartë që nuk ka qeverisje, nuk ka kryeministër, nuk ka agjensi shtetërore e cila të gjendej atyre pranë, dhe drama e mira njerëzve në rrugët e Shqipërisë, në të ftohtën e acar, pa asnjë ndihmë, pa asnjë mbështetje, lënë mëshirë të fatit, ka qenë një dramë që është konsumuar në sytë e gjithëve. Është fare qartë për të gjithë se Edi Rama, që është kryeministri i Shqipërisë, vazhdon të mbetet demagogu më i madh i gjitha kohërave, i njeriu i cili përveç propagandës, në esencën e tij nuk përfaqëson asgjë për shqiptarët.